Ambasadori Shqipërisë në Kosovë Petrit Male ka ndarë qëndrimin e tij lidhur me normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, ku është shprehur se Kosova duhet të marrë hapat për të punuar në projekt statutin e prezantuar në të torë nga emisarët euroamerikan. Male ka theksuar se Shqipëria mbështet fuqishëm Kosovën për zbatimin e marrëveshjes PAS dhe do të vazhdoj të luaj rolin e saj për të nëzitur paqen, stabilitetin dhe bashkëpunimin. Janë gjyra të marra për sipër dhe pa dyshim që Serbia vendos ngërçet e veta dhe asnjëherë nuk shkon më tej. Sa thot po, e thot jo të nesërmen. Unë dua të them që Kosova duhet të hedh hapat e saj dhe Shqipëria ka qenë në këtë suaz ose në këtë katë e veprimit politikë këtu në Kosovë, ku ka mbështetur planin franko-gjerman dhe bërën asociacionit. Kryeministri Rama ka paraqitur edhe një draft, por doli gjë prej tij. Kosova mund të bëjë vetëm draftin apo në rastin konkret që është servuar nga aleatët ndërkombëtar. Ajo ka hedhur hapin e duhur dhe kryeministri jone ka mbështetur këtë gjë. Kuptohet që aleati ynë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Quintit e gjithë kanë thënë dhe kanë thënë fort që ky asociacion nuk do të ketë kompetenca ekzekutive dhe nga ana tjetër duhet patjetër të ekzekutohet. Patjetër duke shkuar në gjykatën kushtetuese duke marrë vërejtje, siç po ndodh, ka shpjeguar Malaj. Diplomati foli gjithashtu dhe për marrëdhëniet mes dy vendeve, zbatimin e marrëveshjes të arritura mes tyre, si dhe për hekurudhën Durrës-Prishtinë dhe impaktin e saj në aspektin ekonomik në të ardhmen.